I ka fillu shumë mirë dhe përfundu ndeshjet pa ndaj problem. Vjoshmeria ken rregull. Tash se sa është e vështirë, na i kemi vështirësitë tona, po si po thot dhe trajneri në një intervistë tha se më nuk do të ankohemi. Kemi vështirësitë mungesë stadiumit, infrastrukturës, po megjithatë dje u lut një lojë mendoj mjaft e mirë. Ishte edhe rilindja e PS-së cila tregoi një karakter të jashtëzakonshëm lojë, e dominum deri dikon lojën dhe mendoj që vështirësitë do të kemi pikërisht në mungesën e infrastrukturës. Përndryshe si ekip mendoj që ndoshta është për një nuancë më mirë se vitin e kaluar. Po, pikërisht për këto probleme të infrastrukturës e kemi diskutuar edhe në studion e kampionëve për Adem Janësharin, po cilat janë të rejat edhe a kemi ndonjë lëvizje tash? Deri më tani s'ka asnjë lëvizje, asnjë ndryshim. Është për keqardhje, pra po them, më as i kemi lënë edhe shkresat edhe kësaj pune, sepse nëse dikush nuk merret me këtë çështje, edhe ne kemi vendosur me këto kushte me punu dhe jemi të punu maksimalisht. Po ushtrojmë temperaturë 40 gradë, po ushtrojmë sallat mbyllura, nuk prish punë, infrastruktura në Mitrovicë është, ju e dini që ekzistojnë dy fusha sintetike, stadiumi 1339, Adem Janëshari, neve, kuvendi i komunës Mitrovicës na u ka dhënë 2 hektarë tokë për me ndërtu një stadium ka që 2 vite, ministri i sportit nuk e aprovon, thotë se nuk e njoh vendimin, ai nuk e di apo thotë se faktikisht zyrtarisht nuk ka thonë asgjë, po kjo bëhet ashtu sepse pëlqimin që e ka dhonë ish ministja zonja Vlora Dumoshi, ky atë pëlqim nuk po e njeh tash edhe ne nuk e kuptoj. As nuk e di ku është qëllimi. Unë nuk e kuptoj, nuk na thot kush, ku është ndalesa këtu. Asnjë obligim nuk e ka ministria sportit. A ki fjalën për një stadium të ri krejt? Po, neve na kanë dhënë 2 hektar për me ndërtu fushë ndihmëse, kuvendi komunal Mitrovicë. Fushë ndihmëse. Po, fushë ndihmëse për klubin Drepça që mënojshëm me shfrytzu tash mungesë stadiumit me shfrytzu. Për ndeshje. Edhe për shërbime, edhe për ndeshje. Po. Po që një nënshkrim i ministrit sportit e ka ndaluar këtë çështje edhe ka mbetë pezull, as nuk është anulu vendimi e as nuk po aprovohet në mungesë nivullneti që nuk ka asnjë pasojë, asnjë ingerencë negative, asnjë spodi se ti ta shprehi për çka pe pengon atë njerëj për të dhënë atë nënshkrim pëlqimin që ka kërkuar komuna.